Dhe një lajm i mirë, që është komplet ndryshe nga kjo që lexoni. Çka ka, më? Është kjo mo teza e provimit matematikës. Po le, o plak pa, a ram dakord. Jo, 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 kjo është prerje mbes. Do të iki po shpresin. Jo, jo, jo. Ram dakord që s'do e përmendim. Cila tezë doli para një jave? Pa letërsia. Po pse mos dali dhe matematika? E po prandaj pra, prandaj thamë që nuk do e flasim. E kemi të shkruar këtu, e diskutuam dhe me Valbona Kurti, thamë, e lëmë këtë muhabet. T'ia prishim mesataren çunave ne? Jo. Jo, nuk është ajo për këtë fjalë. Po jo, pra ajo se duhet parë në tjera këndvështrime. Dhe më thënë në teknologjia. Teknologjia. Mas 30 minutash doli. Teknologjia. 20 minutash. Ajde të morrsha të keqen. Mirëpo, tani kam përshtypjen që kjo duhet të jetë një bankë prodhimi aty, a kupton po, apo se prodhimi dikush. Tash o nga ministria o nga prodhimet, do të thotë që ka një celular mrena. Ai që ka nxjerr tezën e ka marrë dhe përgjigje, ka marrë 10, bravo të qoftë. Jo celular do si do, po një lamet celulari me kamera të mirë. A bravo. Po çfarë problemi ka, më se e kemi diskutuar një herë. Po doli letërsia, po doli anglishtja, po do dali matematika, doli. Pa mendoni dhe për ato që s'kanë mësu fare. A pra, po ço kjo? Do i lini shokët mbrapa. A. Po jo, se vetë keni fajin. E keni bërë shkollën armik e keni bërë. Tmerr të nxënësve. Me që t'ia bëni të dashur matematikën, t'ia bëni të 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 ngrohtë. Ua, jetë matematika kështu që del testi? Po. Filloj edhe unë edhe nga fillimi. A bravo. Bukur.